Ndërkohë, në skenë do e ftoj ish kolegun tim gazetar, publicist, shkrimtar, zotin Demir Reshiti, drejtori shtëpisë botuese Thesari. Zoti Demir sonte do e bëjë promovimin e një libri shumë të rëndësishëm, një libri i cili në fakt është botuar para 40 viteve, por është rikthyer në ribotim dhe bëhet pikërisht fjalë për vallet tradicionale të Opojës, të autorit Xhamali Berisha. Shumica nga ju e njihni Xhamali Berishën, ndoshta ne të paraluftës që kemi lind, po se po, por duhet prezantuar vlerat të vallet të Opojës edhe këtyre djemve, vajzave të reja të cilët kanë ardhur në jetë pas luftës. Demir, faleminderit shumë që je sonte me ne, po ta lëm mikrofonin. Faleminderit kolega Valbon, është kënaqësi të jam me të në skenë. Të nderuar organizator të festivalit Ballkanik Opoja Vallëzon, të nderuar mysafir, artist, studios, valltar, dashamirë të folklorit, të dashur të pranishëm. Është nder dhe kënaqësi e veçantë që sonte në kuadër të festivalit Ballkanik të folklorit Opoja Vallëzon, ku grupe artistike nga pothuajse të gjitha vendet e Ballkanit garojnë me vlerat më të mira të traditës së tyre folklorike, të prezantojmë ribotimin e librit Vallet Tradicionale të Opojës të autorit Xhamali Berisha. Vallet tradicionale të Opojës nuk janë vetëm një formë arti, ato janë histori, kulturë dhe mënyra se si brezat para nesh kanë shprehur gëzimin, dinitetin dhe shpirtin krijues të kësaj treve. Pikërisht këtë pasuri e dokumentojnë me përkushtim autori i këtij libri Xhamali Berisha, koreografi i parë profesional i folklorit në Kosovë dhe një nga personalitetet më të shuara të etno-koreografisë shqiptare. Për më shumë se 5 dekada, ai ka shërbyer folklorit shqiptar me një parim të pandryshueshëm. Folklori duhet të ruhet në formën e tij autentike. Fal punës së tij, vallet e Opojës nuk mbeten vetëm në kujtesën e njerëzve, por u dokumentuan profesionalisht dhe u shndruan në një pasuri të shkruar për studiusit, koreografët dhe brezat që do të vinë. Emri i Xhamali Berishës lidhet edhe me një nga sukseset më të mëdha ndërkombëtare të folklorit shqiptar. Ishte pikërisht koreografia dasma Opojës, ndërtuar mbi motivet autentike të vendlindjes së tij, që i solli ansambli shtetëror të këngëve dhe vallëve Shota, çmimin e dytë të festivalit botëror në Dijon të Francës. Ky nuk ishte vetëm suksesi një koreografi apo një ansambli, ishte suksesi i Opojës dhe një dëshmi se folklori ynë kur ruhet në autenticitetin e tij, vlerësohet edhe në skenat më prestigjioze të botës. Kur vendosa që në kuadër të shtëpisë botuese Thesare ta ribotoj këtë libër, nuk më udhëhoqi vetëm dëshira për ta kthyer një botim të munguar në duart e lexuesve, por më udhëhoqi bindja se kjo vepër është sot më nevojshme se kur. Në vitet e fundit po shohim se shumë prej vallëve tona kanë filluar të humbin tiparet e tyre burimore. Janë futur elemente që nuk i kanë takuar traditës opojane, ndërsa me largimin e ustallarëve të vjetër po humbet edhe kujtesa e ritmit dhe interpretimit autentik. Tradita duhet të zhvillohet, por zhvillimi nuk duhet të nënkuptojë humbjen e identitetit. Pikërisht për këtë arsye, ky libotim synon të shërbejë si një udhëfys për valltarët, koreografët dhe ansamblet folklorike dhe për të gjithë ata që duan të interpretojnë vallet e Opojës ashtu siç na i lanë trashëgimi para arsit tanë. Jam i bindur se vallet tradicionale të Opojës me originalitetin dhe vlerat të tyre të rralla artistike etnokulturore i plotësojnë të gjitha kushtet për të përfshirë në listën përfaqësuese të trashëgimisë kulturore jo materiale të njerëzimit të UNESCO-s. Ky libër është një dëshmi e rëndësishme që mund të shërbejë këtij misioni, por ky është një proces që kërkon angazhim institucional, profesional dhe financiar. Prandaj, nga kjo skenë dëshiroj t'ju bëj thirrje institucioneve të komunës së Sharrit që ta mbështesin materialisht dhe institucionalisht këtë nismë. Jam i bindur se investimi për rujtjen dhe afirmimin ndërkombëtar të trashëgimisë sonë kulturore është një investim për identitetin, prestigjin dhe të ardhmen e vetë komunës sonë. Të nderuar të pranishëm, do të kishim dëshiruar shumë që sonte autori i kësaj vepre të ishte mes nesh.
Fatkeqësisht për shkak të një aranzhmani më të hershëm, ai ndodhet në Japoninë e largët. Megjithatë, ai është shpirtërisht me ne. Përmes një mesazhi përshëndetës, Xhamali Berisha na ka dërguar përshëndetjet e tij më të përzemërta dhe ka shprehur mirënjohje në thellë për ribotimin e librit, si dhe për nderin që po i bëhet sonte në kuadër të festivalit ballkanik Opoja Vallëzon. Jam I bindur se duartërkitjet tuaja do të jenë përshëndetja më e bukur që mund t'ja dërgojmë sonte deri në Japoninë e largët. Si botues I këtij libri ndjej detyrim dhe kënaqësi të shpreh mirënjohjen time dhe falënderimin e sinqert për të gjithë ata që në një mënyrë ose një tjetër kontribuan që kjo vepër ta shoh dritën e botimit. Në përfundim dëshiroj të them vetëm këtë: librat që ruajnë identitetin e një populli nuk plaken kurrë. Ata bëhen gjithnjë më të çmuar me kalimin e kohës. Le të jetë ky ribotim një sheh respekti për autorin Xhamali Berisha, një nderim për paraardhësit tanë dhe një zotim se vallet tradicionale të Opojës do të vazhdojnë të jetojnë të pastra, autentike dhe krenare për brezat që do të vinë. Unë u kënaqa kur dëgjova që koreografi mirënjohur Dilaver Kryeziu ka bërë dhe I ka përgatitur një studim pikërisht për vallet e Opojës që do ta paraqes nesër në këtë skenë. Ju uroj sukses Dilaverit, ju falenderoj që patët durim të më dëgjoni në këtë prezantim të shkurtër.